Për të disatin vit radhazi është mbajtur festa e mollës në Dvoran të Korçës, ku fermerët kanë patur arsye për të festuar, pasi çmimi i frutit të mollës ka shkuar deri në 80 lekë kilogrami, pothuajse dyfishi i vitit të kaluar. Një vit jemi me 80%, pavarësisht se në muajin mars, prill patëm një ngricë shumë të madhe, kemi në varietete, për shembull në varietetin Sarkinkë dhe në varietetet e Sarkinkës kemi mungesë, po prapë mbi 70% të produktit e kemi. Ferdinand Ali, një tjetër fermer i fushës së Dvoranit, tregon se pavarësisht çmimit të lartë, rendimenti i këtij viti është ulur për shkak të ngricave në fillim të pranverës. Vjet vërtet s'ka vend për ankesa, po ankohemi për prodhim si në prodhim. Ky është nga problemet që neve pasim vështirësi. Dhe the, një na godet çmimi, një na godet prodhimi. Dhe ky është një problem që po mbijetojmë me sakrifica. Në aspektin e shitjeve, sot me i çmimit, po prodhim nuk ka, sasi. Dhe kjo vjen duke u reduktuar, edhe fermerët e rinj po na largohen dhe ky është një problem. Ndërkohë, një turiste amerikane ka gatuar ëmbëlsira të ndryshme me mollë. Ajo thotë se lekët që do të përfitohen nga shitja e këtyre ëmbëlsirave do të shkojnë për restaurimin e një klase në shkollën e fshatit. So we have mainly apple-based desserts and then Kemi shumë ëmbëlsira me bazë mollën. Së bashku me studentët e mi, kemi sjell variacione të ndryshme ëmbëlsirash për të afruar kështu klientët, për t'i provuar dhe pse jo dhe për t'i blerë. Me të ardhurat që do të mbledhim nga shitja e tyre, kemi një mision shumë të rëndësishëm për të përmbushur. Ne duam që këto para të shkojnë për restaurimin e një klase në shkollën e fshatit. Në qarkun e Korçës janë rreth 4200 hektar me mollë të varieteteve të ndryshme, ndërsa vitet e fundit prodhimi po eksportohet drejt vendeve të rajonit.